Zonja dhe zotërinj, ju përshëndes, mirë se vini në Radio Televizionin Ora News, jemi lajmë të orës 20 të ditës sonë. Qeveria harton një ligj të ri për falimentin e bizneseve, drafti parashikon ngritjen e gjykatës falimentit. Import-eksportet të rënje të madhe gjatë janarit të këtij viti, raporti Instat kanë pësuar rënje eksportet minerare. Konsumatorët shqiptar të rrezikuar, mungesa e kontrolleve nga AKU në tregje ka mallrat skaduar prej një viti. Reforma në drejtësi, Partia Socialiste deklaron se u mbështet varianti ekspertëve, PDLSI kërkojnë konsensus për draftin final. Situatë kritike në kufirin Greqi, Maqedoni, emigrantët përplasen me policinë mbi 30 të plagosur. Qeveria ka hartuar ligjin e ri të falimentit që pritet të japë zgjidhje një ndër shqetësimeve kryesore të biznesit. Drafti që disponohet nga Ora News parashikon ngritjen e gjykatës falimenti si një strukturë brenda gjykatës së rrethit, e cila do të ketë kompetenca të shtuara për të gjitha procedurat e falimentit, duke përfshirë edhe bllokimin e pasurisë së debitorit, por edhe përcaktimin e një administratori të përkohshëm për kompaninë debitore që është në proces falimenti. Qeveria ka bërë gati draftin e ri për falimentin në përpjekje për t'i dhënë zgjidhje një prej problemeve kryesore të ekonomisë shqiptare, ku shumë kompani që nuk kanë mundësi të paguajnë detyrimet, edhe pse janë të falimentuara prej vitesh, nuk shpallen si të tilla për shkak të procedurave të tej zgjatura. Drafti i ri që disponohet nga Ora News parashikon ngritjen e gjykatës së falimentit si një strukturë brenda gjykatës së rrethit, e cila do të merret me të gjitha procedurat e falimentit. Gjykata vjet në lëvizje pas kërkesës që ka bërë kreditori, që mund të jetë individ, kompani private ose institucion. Ligji përcakton afate të qarta për dorëzimin e kërkesës për fillimin e procedurave të falimentit, ankimimit nga debitori dhe nisjes së seancave gjyqësore, të gjitha brenda një afati prej një muaji gjysmë. Gjithashtu, me ligjin e ri, gjykata e falimentit ka kompetencë për të bllokuar pasurinë e debitorit apo dhe të përcaktojë një administrator të përkohshëm deri në mbylljen e të gjitha procedurave gjyqësore. Drafti për falimentin është ende duke u diskutuar mes institucioneve për ndryshime të mundshme, ndërsa konsiderohet si një ndër ligjet kryesore që qeveria është zotuar të hartojë dhe të zbatojë. Ligji aktual është pengues për bizneset që kanë falimentuar pasi për shkak të procedurave të zgjatura. Kërkon vite të tëra për të përfituar statusin e falimentit, ndërkohë që detyrimet e papaguara të subjektit ndaj institucioneve shtetërore shtohen, duke bërë të papërballueshme pagesën e borxhit për të, në kushtet kur nuk ka aftësi paguese prej vitesh. Por si e ka shfrytëzuar kandidati për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Donald Trump ligjin e falimentit për të krijuar përfitime të tjera në bizneset e tij. Sipas të dhënave rezulton që kandidati republikan ka shpallur falimentin për 4 bizneset e tij, 3 prej të cilave kazino në Atlantic City dhe hotelin e famshëm Plaza në New York. Trump ka përfituar shumë amaramendese që kanë çuar në ndërtimin e bizneseve të reja, për të cilat vetë ai ka deklaruar se është krenar që ka shfrytëzuar ligjin për të punësuar siç thot ai mira njerëz. Gjatë fushatës elektorale, Donald Trump nuk ka folur për falimentin, por bizneset e tij kanë falimentuar 4 herë, ose më saktë, vetë Trump i ka falimentuar. Magnati i pasurive të palueshme, njëkohësisht kandidat i republikanëve në garën presidenciale amerikane, u ka paraqitur kërkesë për faliment korporatave të tij në vitin 1991, 92, 2004 dhe 2009, duke përfituar shumë të mëdha parash nga shteti si pjesë e politikave amerikane. Kam përfituar nga ligji si çdo qytetar tjetër amerikan. Por kur e bëjnë të tjerët, nuk flet askush. Kur e bëj unë, flitet me bujë. E vërteta është se unë përfitova më shumë se 10 miliard dolar dhe ndërtova një kompani fantastike ku punsova mira njerëz. Jam shumë krenar për këtë që kam bërë. Falimenti i pari, Taj Mahal, ishte më i madhi dhe gjithashtu hera e parë që financat e Trump ndodheshin në rrezik. Kazinoja u hap në vitin 1990 me bujë të madhe, ku i ftuar ishte dhe ylli i muzikës pop Michael Jackson. Në 91-shin ai shpalli falimentin e kazinos që kishte kushtuar 1 miliard dollar për të ndërtuar, por përfitimi pas shpalljes falimentit ishte 2.4 milion dollar. Rasti i dytë ku Trump shpalli falimentin ka të bëjë me hotelin Plaza në New York në vitin 1992. I bler në 88-ën për 390 dollar dhe i shndëruar më pas në hotelin më luksos në botë, ai ishte në pronësi të gruas së tij Ivana. 4 vjet më pas Trump dhe Ivana u ndan,
kurse hoteli kishte miliona dollar borxhe. Falimenti i tretë vjen në 2004 me resortin Hotel dhe Casino Trump në Atlantic City, i cili ishte ndërtuar në vitin 1995. Dhe Trump e quajti një sukses, mandi në një intervist në atë kohë, a i tha se marka e ti ishte më e sukseshme në botë. Dhe i fundit ndodhi në shkurt të 2009-ës me Entertainment Resort, dhe pse shenjat nisën në 2005-ën. Vetëm disa ditë para dorëzimit, Trump dhe vajza e ti Ivanka dhan dorëheqjen nga bordi i kompanisë për t'u distancuar nga operacioni. Përveç emrit tim në të, asgjë tjetër s'ka lidhje me mua, u shpreh Trump. Viti 2016 ka nisur me një rënje të fortë eksporteve, çka dëshmon për ngërçin në të cilin është futur ekonomia shqiptare. Të dhënat e Instat për tregtin me jashtë tregojnë se eksportet e mallrave janë ulur me 7.8% në krahasim me janarin e 2015-s dhe 8.1% në krahasim me dhjetorin e 2015-s. Ndikimin kryesor në këtë trend e kanë dhënë mineralet dhe materialet e ndërtimit. Treguese mjaft negativ ka pasur edhe importi, i cili është ulur me 34.6% në krahasim me dhjetorin e 2015-s. Eksportet shqiptare vazhdojnë që të kenë tregues negative dhe gjatë janarit të vitit 2016. Të dhënat e Instat tregojnë se ky element i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare është përkeqësuar duke ulur me 7.8% në krahasim me janarin e 2015-s dhe me 8.1% në krahasim me dhjetorin e 2015-s. Sipas njohësve të ekonomisë, eksportet janë një ndër shtyllat kryesore që mbajnë në këmbë ekonominë shqiptare dhe ngadalësimi i tyre dëshmon për vështirësi të biznesit, si dhe rënje të prodhimit vendas. Negativ kanë qenë për muajin janar edhe importet e mallrave, duke ulur me 1.5% në krahasim me janarin e 2015-s dhe me 34.6% në krahasim me dhjetorin e 2015-s. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se rënja më e madhe e eksporteve është shënuar në zërin e mineraleve dhe energjisë elektrike me -9% si dhe materialet e ndërtimit e metalet me -6.4%. Rënja në nën grupin minerale është e lidhur me zhvillimet në tregjet ndërkombëtare ku ka pasur rënje të ndjeshme të çmimeve, ndërkohë që një ecuri pozitive të eksporteve shqiptare vijojnë që të kenë fasonët. Sipas Instat, në ndryshimin vjetor të eksporteve grupi tekstile dhe këpuc ka ndikuar pozitivisht me 6% e ndjekur nga ushqimet. Vendet me të cilat eksportet kanë pasur uljen më të madhe janë Kina me 36.8%, Kosova me 7.4% dhe Gjermania me 1.5%. Në janar të 2016-s, partnerët kryesor tregtar të Shqipërisë janë Italia me 42.3%, Kina me 7.4% dhe Greqia me 6.4%. Ashtu si që dhe ran dakord të ditën e shtunë, një përfaqësie e tregtarëve të vegjël në Tiranë ka nisur më herët një takim me kryetarin e bashkisë të Tiranë për pjekje për të arritur një marrëveshje për taksat e biznesit të vogël. Palët deklaruan të shtunën në mbrëmje se ishin pranë një dakordësie, por se çfarë po ndodh atje, ne do të lidhemi në këto momente me gazetarin tonë Manjola Hasa. Mirëmbrëma Manjola. Përshëndes. Përshëndetje. Një përfaqësi prej 5 personash që përfaqësohet nga shoqata e tregtarëve Nikolaj Neranzi, juristë dhe përfaqësues të tjerë të biznesit, por edhe nga shoqëria civile janë aktualisht në ambientet e brendshme të bashkisë, në zyrën e kryetarit të bashkisë për të diskutuar mbi propozimet e tyre për rishikimin e paketës fiskale. Është një shqetësim i ngritur prej kohësh nga biznesi, prej ditësh nëpërmjet protestave, nëpërmjet thirrjeve publike, pasi është reflektuar edhe paketa fiskale miratuar në 30 dhjetor të vitit 2015. Në kronik ju do të keni të detajuar kërkesat e tyre, por për të bërë dhe një përmbledhje, diskutimet kërkohen të bëhen dhe sipas biznesit, bashkia në veçanti duhet të shohë taksa të tilla si taksa e ndërtesës, si taksa e tabelës, si taksa për zënien e hapësirave publike që sipas biznesit porëndon aktivitetin e tyre ekonomik dhe pojçon drejt falimentimit. Ata thonë se ka 10 fishim, sidomos për taksën e hapësirës publike, ku 1 metër katror që për llogaritet me një tavolinë ka një kosto prej 1500 lek. Ndërkohë janë dhe taksat të tjera siç është ajo e tabelës, që sipas bizneseve gjithashtu është 10 fishuar. Në takimin që patën ditën e shtunë, në fakt në deklaratat e bërë si nga biznesi, po ashtu edhe nga kryetari i bashkisë Erion Velia, i lajt kuptoi se do të ketë një rishikim të paketës fiskale, por çdo detaj dhe çdo ndryshim që mund të bëhet duhet kaloj sërish në mbledhjen e këshillit të bashkiak për të miratuar me ndryshimet përkatëse. Sot do të jetë një, në çështë do të ketë një marrëveshje, do të jetë zyrtare. Pra nëse do të reflektohen propozimet e bëra nga biznesi, dhe në anën tjetër ajo që pritet të ndodhë gjithmonë nëse do të ketë dakordësi me spalve është
çfarë do të ndodhë me taksat e vendosura në muajin janar, për të cilat kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i tha se do të ketë një tolerancë për të bërë verifikimet. Kronika dhe më pas për t'u dhënë edhe detajet të tjera të bizneseve. Pas protestave të javës së fundit, biznesi i vogël ka përgatitur një sër kërkesash për Bashkinë e Tiranës. Ata kërkojnë që taksa për ndërtesën, taksa për tabelën dhe taksa për hapësirën publike të rikthehen në nivelin e mëparshëm, ndërsa taksa mbi truallin të hiqet. Shqetësimet e tyre përfaqësues të bizneseve ja kanë përcjellë edhe përfaqësuesve të opozitës. Familjarë duhet të paguajë. Bravo. Dhe si biznes këtë 40.000 lekë dhe domethënë të reja. Bravo atyre edhe mua që luftova për ata. Rregull. Ne kështu jemi familjetëm, në fund duhet ne të ta mbyllim fare. Ma mirë ta mbyllim sa të ikë. Përfaqësues të Partisë Demokratike premtuan se do ta ndjekin këtë çështje deri në zgjidhjen e saj. Ne vetë garantojmë që përpjekjet tona nuk do kursehen. Në mënyrë absolute, sikurse thash, kemi kërkuar që ti risjelli dhe një herë për t'i ulur taksat për t'i çuar kur ishte. Juve ju falenderoj. Por nuk mjafton vetëm angazhimi jon, duhet angazhimi gjithë secilit. Edhe juve si biznes duhet angazhuar në protestat. Kjo është stresa e mesme e shoqërisë, secila nuk duhet rënduar. Ne jemi të interesuar që stresa e mesme e shoqërisë të forcohet. Sepse është baza e demokracisë. Për të kundërshtuar rritjen e taksave, bizneset kanë zhvilluar një sër protestash para bashkisë. Manjola, jemi sërish bashkë. Dhe duke qenë se takimet vijojnë për gati 30 minuta, unë do doja që mendimin operatorit bënim edhe një pasqyrim të ambienteve jashtë të bashkisë, edhe pse është një mbrëmje me shi, përfaqësues të biznesit, familjar, të personave të cilat gjenden brenda ambienteve të bashkisë, që ndrojnë jashtë në pritje të diskutimeve, mënyrën se si do shkojnë ato dhe a do të ketë një dakordsim mes Bashkisë së Tiranës dhe bizneseve në lidhje me shqetësimet e ngritura dhe me kërkesat e tyre. Duke diskutuar mbi atë çka pritet të ndodhë brenda dhe sipas biznesit, nëse nuk do të ketë një dakordsi për të marrë parasysh propozimet e tyre, nuk përjashtohet sërish mundësia për protesta të përshkallëzuara dhe në anën tjetër deri në grevurie. Kanë qenë bisedime të vështira, të shtunën ka zgjatur më shumë se 2 orë, pritet gjithashtu të jenë diskutime të gjata edhe për ditën e sotme, sepse kryetari Velia në fakt edhe kur në deklaratën e tij kur tha se mund të ketë një rishikim, e quajti si një rishikim të pjesëm, që mund të ndodhte vetëm për tolerim të hapësirës publike, por vetëm për sezonin e verës. Manjola, më fal që të ndërpres, por në deklaratat e të shtunës kishte kundërshti të forta, në fakt, pasi vetë biznesi vogël u tregua shumë optimist, ndërkohë që kreu bashkisë tha që ishte një takim sqarues, madje quajti edukat shoqërore, duke theksuar se kërkesat e tyre nuk ka përcenin kompetencat e bashkisë. Nuk e di, janë sqaruar këto ndërshën? Sepse disa nga kompetencat si pas Bashkisë të Tiranës nuk lidhej me institucionin e bashkisë, por me qeverisje vendorë, si që ishte i respektimit të ligjit antiduan, që në këndvështrimin e bizneseve është duke dëmtuar biznesin, sepse qytetarët për shkak se nuk mund të konsumojnë duan në ambientet publike janë detyruar jashtë, ndërkohë që jashtë kushtojnë tavolina dhe karriget. Por në anën tjetër edhe shqetësime që lidheshin me pagesat për sigurimet shoqërore për punonjësit. Pra, sipas bashkisë kishte akoma mungesë informacioni nga përfaqësuesit e biznesit, ndërkohë që bizneset thanë që janë shumë të qartë në kërkesat e tyre dhe prandaj listuam edhe 7 kërkesa drejtuar Këshillit të Bashkiak, për thënë që këto janë fiks kërkesat që lidhen me taksat, me shërbimet, 7 kërkesa që i propozohen, i dorëzohen Bashkisë së Tiranës zyrtarisht sot, Këshillit Bashkiak gjithashtu i dorëzohen dhe në anën tjetër për të diskutuar se çfarë do të bëhet me to. Sqarimet për katë janë dhënë. Sot është e rëndësishme për të parë nga këto 7 kërkesa, sidomos ajo e hapësirës publike që është një nga pikat kyçe dhe një nga kërkesat më të forta që ka biznesi se çfarë do të ndodhë. Do të ketë rishikim, ata kanë kërkuar që të jetë niveli në mëparshëm, pra rreth 150 lekë për metër katror, ndërkohë që Bashkia aktualisht me taksat e reja ka thënë që kjo taksë do të jetë 1500 lekë. Pra kjo është një nga pikat më të forta, po ashtu edhe tabela elektronike dhe tabela mbi 2 metër katror, pra mbi sipërfaqe me 2 metër katror që sipas bizneseve janë taksa të 10 fishuara dhe po vënë në vështirësi aktivitetin e tyre ekonomik, madje po shkojnë drejt falimentit. Kanë qenë kërkesa të cilat janë përcjellë nëpërmjet protestave, drafti final, ta quajmë draft, pra nëse do të ketë rishikim të këtyre propozimeve, nëse do të ketë tërheqje të bashkisë apo rishikim të paketës fiskale, do ta shohim sot se çfarë është duke diskutuar dhe pikat për të cilat ka rënë dakord. Veliaj në fakt në deklaratat lart kuptohej që nuk do të ketë tolerancë të madhe ndaj rishikimit të paketës, por në anën tjetër edhe këngulja e biznesit është shumë e fortë për thënë se këto 7 kërkesa duhet merren parasysh, në të kundërt do të përshkallëzojnë qendrimet e tyre. Manjola, të falenderoj, nëse do të ketë prononcime nga palët, ne do të lidhemi sërish. Në fund të takimit besoj që do të ketë nga përfaqësuesit e biznesit, pse jo dhe nga Bashkia e Tiranës. Faleminderit juve. Faleminderit.
Gjykata administrative e Tiranës ka vendosur të pezullojë gjobën që Bashkia e Tiranës i vendosi Partisë Demokratike. Burime nga Partia Demokratike bën me dije se gjykata ka urdhëruar ndalimin e çdo veprimi të bashkisë deri në gjykimin final të çështjes. Bashkia vendosi një gjobë për 164 milion lekë të vjetra Selis Blu pas dëmeve të shkaktuara në protestën e datës 8 dhjetor, ku protestues të opozitës dogjën bunkerin muze të Ministria e Brendshme. Dhe gjykata nuk e ka konfirmuar këtë lajmë, ndërsa bashkia nuk ka bërë asnjë koment për këtë çështje. Punojësi i policisë bashkiake, firma e të cilit të ndodhej në gjob, pretendoi se nuk ishte ai që i kishte firmosur dokumentin, duke akuzuar kreun e bashkisë Tiranë për falsifikim. Qytetarët janë të kërcënuar ndaj konsumimit të produkteve të skaduara. Situata është alarmante jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet të tjera. Sipas vëzhgimit të bërë nga Ora News, në markete tregtohen produkte që kanë më shumë se një vit që kanë skaduar. Përballë kësaj situate shqetësuese, AKU nuk ushtron kontrole, por ja faturon përgjegjësinë vetëm operatorëve të biznesit. Qytetarët janë të pambrojtur nga produktet e skaduara, të cilat vijojnë të tregtohen normalisht në markete. Është skandal që ky produkt ka skaduar që në gusht të vitit të 2014, por vijon të shitet në vitrinat e një dyqani në qytetin Elbasanit. Po ashtu në supermarketet e këtij qyteti, produktet të mishit shiten në ditën e fundit të skadencës. Konsumatorët ndjehen të kërcënuar nga produktet të cilat shfaqin në rrezik serioz për jetën deri në shkaktimin e helmimeve. Qytetarët thonë se mungojnë kontrollat e institucioneve shtetërore për të hequr nga tregu mallrat skarco. Produktet ushqimore, nëse këto produkte nuk janë të kontrolluara, të menaxhuara, që të ketë domethënë kontroll cilësie për këtë produkt. Sigurisht qytetarët të marrin çfarë gjejnë dyqan, blejnë, i konsumojnë ja. Pjesë këtyre vjen nga jashtë. Vjen nga jashtë, ka një datë skadimi, e kanë të saktë se kanë të saktë. Në kujdesin blejmë dhe me po prasë prap si njohim mirë. Të kam si më mërojë qytetarë, sepse ato do të blejmë, ku ka tjera. Ku më shumë i marrë tjera, me mjellën për balkone? Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është institucioni vetëm që monitoron dhe mban përgjegjësi për ushqimet e skaduara, por duket se nuk i ka kapacitetet njerëzore dhe kapitalet e nevojshme, ndaj dhe fajson bizneset për këtë gjendje. Operatorët e biznesit ushqimor mbajnë përgjegjësi për çdo dëmtim të shëndetit të njerëzve të shkaktuar nga konsumi i ushqimit të rezultuar i pasigurt në të gjitha fazat e prodhimit, përpunimit apo shpërndarjes. Pra operatori i biznesit ushqimor, një market, supermarket, dyqan apo një tregtar i cili qoftë ka dhe një kiosk të vogël diku, është përgjegjësi kryesor. Sigurisht autoriteti kombëtar i ushqimit i kontrollon të gjitha pa përjashtim. Nëse operatorët e biznesit nuk heqin këto produkte dhe nëse autoriteti kombëtar i ushqimit nuk ushtron kompetencat për kontrollet, qytetarët mbeten në mëshirë të fatit. Ujë i pishëm vijon të mbetet një problem në vijimësi për qytetarët shqiptar. Kryetari i Entit Regullator të Ujit gjatë raportimit në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese kërkoi shtim të kontrolleve për cilësinë e ujit në vend nga një herë në muaj në një herë në javë. Shqetësim u shfaq edhe për rënjën e arkëtimeve në 2015-ën si pasojë ndikimit negativ të zgjedhjeve vendore. Kreu i Entit Regullator të Ujit në vend ka kërkuar më shumë monitorim për cilësinë e ujit të pishëm. Gjatë raportimit në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese Avni Dervishi, o shpreh se nuk është e mjaftueshme që analizat për cilësinë e ujit të bëhen një herë në muaj. Raportimi është mujor, ne do donim ta kishim këtë raportim më frekuent, çdo javë, në mënyrë që nëse do ketë probleme në një pikë apo një zonë caktuar, të njoftohet shoqëria dhe gjithë organet kompetente për të përmirësuar situatën. Deputetët e majorancës kërkuan që të gjendet një zgjidhje për përdorimin e ujit të pishëm nga rubinetat, pasi shqiptarët po shpenzojnë shumë për blerjen e ujit të ambalazhuar. Konsumon rreth 20-30 mijë lekë çdo familje, 20-30 mijë lekë ujë në muaj. Faktorët që ndikojnë në uljen e cicis ujit janë sigurisht që mbi ngarkesat e klojit dhe ne monitorojmë klojin mbetës, po kështu janë edhe gjendja nivelit e rrjetit shpërndarës dhe përdorimi i depozitave. Mbi faturimet e ndodhura në krye qytet ishin një tjetër problem që u ngrit nga deputetët. Kreu i Entit Regullator të Ujit u shpreh se nuk kanë mundësi të ndërhyjnë pasi kanë mangësi ligjore. Ne na mungojnë instrumentat ligjorë për t'i dhënë zgjidhje drejt për drejt një ankese të qytetarit. Viti 2015, sipas kreut të ARU, është shoqëruar me njësër abuzimesh nga operatorët në këtë sektor si pasojë vitit zgjedhor. Punësimi pa kriter dhe sezonal
vetëm për shkak të disa, ku diun, premtimeve elektorale. Për të përmirësuar shërbimet në këtë sektor, kryetari i entit regulator të ujit sugjeron dhënien e disa shërbimeve me koncesion. PPP-ja ose partneriteti publik-privat në këtë sektor në shumë vende ka dhënë rezultat, jo për ta dhënë gjithë shërbimin, po element caktuar. Aktualisht në Shqipëri 68% e ujit të pishëm nuk faturohet, 45% e kësaj është humbje teknike dhe pjesa tjetër vjedhje në rrjet. Duket më i zbutur qëndrimi i qeverisë shqiptare për refugjatët nga vendet e konfliktit. Vetëm pak ditë pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama se Shqipëria nuk do të hap kufit, ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli dhe zëvendës ministra e brendshme Elona Gjebrea deklarojnë se janë të përgatitur për një fluks të mundshëm. Qëndrimet e njëjta ka mbajtur edhe ministri i brendshëm Tahiri në një të përditshme të huaj. Qeveria shqiptare zbut qëndrimin për refugjatët vetëm pak ditë pas deklaratës së kryeministrit se Shqipëria nuk do të hap kufit për emigrantët nga vendet e lindjes. Një qëndrim më i zbutur vjen nga dy përfaqësues të tjerë të qeverisë, ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli dhe zëvendës ministra e brendshme Elona Gjebrea. Megjithëse të dy zyrtarët e larta kanë theksuar se qëndrimi i Shqipërisë është ai i kryeministrit, nuk kanë mohuar faktin se Shqipëria ka marrë masat e nevojshme nëse do të përballet me një val ardhjesh, ndonse mundësitë janë të limituara. Mbetem me të njëjtin qëndrim si dhe kryeministri. Kryeministri tha që mundësitë tona, pavarësisht se ne kemi marrë gjitha masat, janë shumë të limituara. Flasim për 10 mijëra refugjat. Besoj që ne do jemi dhe do të vazhdojmë të jemi në vlerësim të situatës dhe përgjatë ditëve në vijim ju do të keni dhe një reagim më konkret. Neve kemi marrë masa, kemi thënë edhe që nga muaj shtatarë ne kemi një plan emergjent veprimi, sigurisht nuk bëhet fjalë që të kemi qendra të ngritura, por që në rast të emergjencës ne do të jemi të mobilizuar dhe të... Edhe ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, gjatë një interviste për një agjenci të huaj, ka deklaruar se nga ana e qeverisë është përgatitur një plan masa që do të vihet në zbatim nëse Shqipëria do të përballet me një fluks emigrantësh. Të njëjtin qendrim ka mbajtur edhe ministri i jashtëm Ditmir Bushati gjatë vizitës në SBA. Kreu i qeverisë tha pak ditë më parë se Shqipëria nuk mund të hapte kufit e saj për emigrantët për shkak të pamundësisë për të menaxhuar një vërhim të mundshëm të tyre drejt Shqipërisë. Ndërkohë edhe zyrtarët e Komisionit Evropian pohojnë se Shqipëria nuk ka kapacitete pritëse në rast të dyndje të emigrantëve. Sipas Ajanut të Sibian, antar i Komitetit Ekonomik dhe Social Evropian në Komisionin Evropian, Shqipëria me këtë situatë ekonomike dhe buxhet nuk mund të ndihmojë emigrantët. Shqipëria nuk ka kapacitete dhe as mundësi financiare për të pritur refugjatët nga vendet e lindjes mesme që janë ndyndur drejt Evropës. Deklarata është bërë nga Shkodra nga Enut Sibian, antar i Komitetit Ekonomik dhe Social Evropian në KE. Unë mendoj që askush nuk pret nga vendet e Ballkanit Perëndimor që të presin emigrant nga vende në luftë si Siria, pasi situata juaj ekonomike dhe buxheti nuk ju lejon për të ndihmuar shumë njerëz. Por BE pret nga vendet e Ballkanit Perëndimor që të përpiqen që të ndalojnë këto rrugë për emigrantët dhe pritja më e madhe që kemi është nga Turqia, pasi kjo e fundit është burimi nga kush përndajnë emigrantët nëpërmjet detit për në Greqi ose nëpërmjet tokës, prandaj është një çështje shumë delikate. Lidhur me antarësimin e Shqipërisë në familjen evropiane, Sibian theksoi se janë disa kritere të mirë përcaktuara që duhen zbatuar. Accession negotiation, you should meet certain economic and political criteria. Ju duhet të plotësoni disa kritere politike dhe ekonomike. Për sa i përket kritereve politike, shumë të rëndësishëm për Shqipërinë janë kapitujt 23 dhe 24 të Progress raportit, drejtësia, të drejtat e njeriut dhe zbatimi i ligjit. Është vendosur se kapitulli i parë për Shqipërinë që do të shikohet do të jenë pikërisht këto dy kapituj, të cilët përfshin zbatimin e ligjit, antikorrupsionin, drejtësinë dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me një shtet demokratik. Jonut Sibian ishte në Shkodër në kuadër të takimit që do mbahet në Bruksel në datat 17 deri në 19 mars, debatë rinore evropian me temë Evropa, opinioni juaj. Për herë të parë Shqipëria do marr pjesë në këtë nismë me statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Çështja e refugjatëve është në qendër të një vizite dyditore që ka nisur në Bruksel ministri i Integrimit Klajda Gjosha. Gjatë kësaj vizite ministra do të zhvilloj takime me Johannes San, komisioner për politikat e fqinjësisë dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian, Christian Danielson, drejtori i përgjithshëm për zgjerimin pranë Komisionit Evropian, Gianni Pitella, kryetari i grupit social-demokrat në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein, europarlamentar dhe reporter për Shqipërinë. Mësohet gjithashtu se në fokus të takimeve është edhe çështja e reformës në drejtësi.
Pak ditë më parë, ministra Gjosha tha se Shqipëria do të hapte dyert për refugjatët sirian, por kryeministri Edi Rama do të deklaronte më pas se Shqipëria nuk ka mundësi të mirëpres refugjatët. Mijëra emigrantë në kampin grek të Idomenit, të lodhur dhe irrituar nga pritja e gjatë, kanë tentuar të kalojnë me forcë kufirin për tyrë në Maqedoni. Por ata janë ndalur nga policia maqedonase që ka përdorur gaz lotësjellës për të larguar emigrantët. Autoritetet greke kanë dhënë alarmin se në kampin provizor janë aktualisht më shumë se 10.000 klandestinë. Për të mbajtur në kontroll situatën, janë përdorur edhe helikopter. Policia maqedonase ka blinduar kufirin me Greqinë pasi emigrantët e mbledhur aty tentuan të thyenin me forcë gardin e vendosur nga autoritetet. Rreth 100 forca speciale zbritën me helikopter në zonën mes Gjevgjelis dhe Idomenit për të përforcuar kontrollet në kufi. Më herët azil kërkuesit e bllokuar në kufirin greko-maqedonas tentuan të kalojnë me forcë gardin rrethues të ngritur prandarjes territoriale mes dy vendeve. Emigrantët që prej ditësh kanë qëndruar në kampin e ngritur në Idomeni, përdorën mjete rrethanore për të rrëzuar barierën, por hasën në kundërshtin e forcave të sigurisë. Këta të fundit përdorën gaz lotësjellës për të shpërndar turmën, teksa gjatë incidentit pati edhe persona që pësuan dëmtime të lehta. Në këtë kamp, numri të regjistruarve ka arritur në 10.000, ndërkohë që autoritetet japin alarmin se uji, ushqimi dhe medikamentet janë drejt fundit. Qeveria maqedonase ka kufizuar numrin e emigrantëve që kalojnë çdo ditë kufirin. Përveç reduktimit të fluksit, ata kanë marrë dhe masa të tjera sigurie, përfshirë shtimin e procedurave të regjistrimit. Për situatën e vështirë ka reaguar edhe kancelaria gjermane Angela Merkel, e cila është shprehur se Europa nuk do të lejojë që Greqia të shkojë drejt kaosit. Ajo solli si argument për pjekjet e Bashkimit Evropian për ta mbajtur shtetin Helen brenda zonës euro gjatë vitit të shkuar. Kemi luftuar shumë për Greqinë dhe nuk do të dorëzohemi tani që është edhe momenti më decisiv, ishin fjalët e saj. Gazë lotësjellës ndaj emigrantëve edhe në kampin francez të qytetit Calais, ku autoritetet franceze nisën sot prishjen e tij. Klandestinët refuzuan të largohen duke qelluar policinë me sende të forta. Në këtë kamp ndodheshin afro 3700 azil kërkues, të cilët do të zhvendosen në zona të tjera. Me një prezencë të lartë të forcave të sigurisë, autoritetet franceze kanë nisur prishjen e kampit të Calais, e cila një ndryshe edhe si xhungla. Gjatë punimeve shumë prej personave që po strehoheshin në këtë zonë nuk kanë pranuar që të largohen duke protestuar. Ata kanë hedhur gur dhe sende të forta në drejtim të policisë, e cila nga ana tjetër ka ndërhyrë me anë të forcës fizike. Gjatë përplasjeve është përdorur edhe gazi lotësjellës. Prefekti rajonal Fabien Buccio deklaroi se prezenca e policisë ishte e nevojshme sepse ekstremistët mund të tentojnë që të bindin qytetarët e tjerë për të mos u larguar. Ndërkohë, ministri i brendshëm francez Bernard Cazeneuve deklaroi se autoritetet do të punojnë me organizatat humanitare për të zhvendosur emigrantët në zonat e tjera. Në këtë kamp ndodheshin afro 3700 azil kërkues në bazë të burimeve zyrtare. Shqetësimi më i madh për autoritetet është se 205 gra dhe 651 fëmijë janë të pashoqëruar. Emigrantët ishin vendosur në këtë zonë me qëllim vazhdimin e rrugtimit të tyre drejt Britanisë së Madhe. Autoritetet drueshin se ata mund të përdornin mënyra ilegale për të udhëtuar drejt shtetit ishullor. Ministri i Drejtësisë Sulejmanjani ka kërkuar presidentit të Republikës Bujar Nishani faljen e Nazime Vishës. Propozimi i ministrit të Drejtësisë bëhet në bazë të ligjit për faljen dhe sipas tij, kriteret ligjore për faljen e Nazime Vishës janë përmbushur. Nazime Visha fillimisht u dënua me 15 vjet burg me akuzën e vrasjes me paramendim të abuzuesit të saj, Fiqëri Muçës. Por Visha përfitoi uljen e 1/3 së dënimit pasi është pranuar gjykimi i shkurtuar dhe dënimi i saj u konvertua në 10 vjet. Po sot Visha doli para gjykatës për të kërkuar uljen me 18 muaj burg me pretendimin se i takon në bazë të ligjit të amnistisë, miratuar nga kuvendi në fund të 2015-s.
Majoranca foli përmes kreut Komisionit të Posaçëm për reformën e drejtësi Fatmir Xhafaj për rekomandimet e Komisionit Venecias për reformën e drejtësi, duke deklaruar se ekspertët nuk rrëzuan draftin siç pretendon Partia Demokratike. Xhafaj u shpreh i gatshëm për të tentuar dakordësi dhe konsensus me opozitën për emërimin dhe votimin e anëtarëve të gjyqësorit me 84 apo 93 vota, por me kushtin që ata të mos jenë kandidat partiak. Kreu i Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi Fatmir Xhafaj ishte zyrtari i parë i majorancës që u shpreh mbi draftin final të Komisionit të Venecias për reformën, që sipas tij konfirmoi strukturën institucionale me modele dhe zgjidhje teknike të propozuara në projektin kushtetues të ekspertëve të nivelit të lartë. Ndaj është jo vetëm naive, por dhe pa ndonjë dobi dhe përfitim politik të vazhdohet të thuhet se Komisioni i Venecias na pas ka rrëzuar projektin e ndryshimeve kushtetuese. Sikurse dhe pranoi zoti Xhafaj, politika ka nisur t'i lezojë ndryshe rekomandimet e Venecias, veçanërisht për pikën që realisht i la në dorë politikës së zgjidhjen, atë të votimit të anëtarëve të gjyqësorit, anëtarëve të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë dhe këshillit të lartë të gjyqësorit. Xhafaj e bëri disa herë të qartë se me Partinë Demokratike do të tentohet çdo konsensus duke lënë të hapur votimin e tyre me 84 vota apo me 93 vota, por vendosi edhe një prag që nuk mund të tejkalohet në emër të dakordësisë. Një gjë nuk ka të shkruajtur të thënë që opozita të ketë ndikim. Asnjë nuk bëhet fjalë për ndikim partiak në formimin e në zgjedhje, sepse ndryshe do të kishim vullnete politike të shprehura në përfaqësime konkrete në përbërjen e këtyre institucioneve të pavarura. Sa i përket çështjes së byrosë kombëtare të hetimit, kreu i Komisionit të Posaçëm për reformën në drejtësi këngull se kjo nuk ka qenë pjesë e rekomandimeve të Venecias, por se projekt ligji që është depozituar nga qeveria do të përshtatet me kompetencat që do të ketë njësia antikorrupsion në prokurori pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Kur është ndërtuar byroja kombëtare e hetimeve, projekti që ka bërë Ministria e Brendshme në bashkëpunim me Optatin, nuk kanë qenë në diskutim çështja e njësisë së posaçme antikorrupsion në prokurori. Që do të thotë që do të ketë një përputhje me strukturën e posaçme antikorrupsion, që do të thotë që do duhet të përshtatet me këtë. Sa i përket rekomandimit të Venecias për të mos ndërprerë mandatin e prokurorit të përgjithshëm aktual, Adriati Këllalla, Xhafaj tha se ky ishte një rekomandim i arsyeshëm dhe i pranueshëm nga majoranca. Xhafaj nuk arrin ta besoi të paktën për momentin se opozita mund të mos bëhet pjesë e diskutimit teknik dhe e votimit final të reformës në drejtësi, ndaj edhe e mbylli komunikimin me mediat me këtë ftesë. Dhe është e rëndësishme që të jemi të gjithë bashkë nëse ka vullnet të sinqertë politik. Fundi i muajit mars mund të na gjej në votimin parlamentar të projektit kushtetues. Majoranca dhe opozita dakordësohen për vullnet dhe bashkëpunim politik për reformën në drejtësi, por ndahen dukshëm në interpretimin e draftit të opinionit Venecias. Teksa kryetari i Komisionit Parlamentar për Reformën Fatmir Xhafa tha se ekspertët europianë e vlerësuan draftin e majorancës, nën kryetari Eduard Alimi është i bindur kur thotë se në të gjitha paragrafet ngrihet shqetësimi i opozitës, ai ka pjesë politike të sistemit. Draft raportin e Komisionit të Venecias për reformën në drejtësi, Partia Demokratike ka vlerësuar si inkurajim, duke theksuar sa i ngresh shqetësimet opozitës për kapjen nga politika të sistemit. Nënkryetari i Komisionit Parlamentar për Drejtësinë, Eduard Halimi, tha se të gjitha çështjet e ngritura në raport duhet i nënshtrojnë dialogut politik. Ky draft gjen të gjitha shqetësimet e opozitës lidhur me kapjen. Sigurisht, aty ka çështje të cilat duhet t'i nënshtrojnë një dialogu politik dhe është detyrë e qeverisë dhe majorancës që të krijoj kushtet për një dialog politik i cili të jap zgjidhje të gjitha çështjeve për të cilat Komisioni i Venecias flet qartë. Halimi thotë se draft raporti i ekspertëve evropian rrëzon projektin e qeverisë për byron kombëtare të hetimit. Është pa imagjinueshme se si byroja e hetimit, struktura që do të hetoj zyrtarët e lartë, struktura që do të hetoj ministrat e Edi Ramës, të varet nga Edi Rama. Kur flitet për votën e opozitës për këtë reformë, qëndrimi është i qartë. Do të votojmë reformën vetëm si pas një rrugë që është Komisioni i Venecias, dhe Komisioni i Venecias thot dialog politik.
Draft opinioni Komisionit të Venecias për reformën në drejtësi është dorëzuar zyrtarisht kryetarit të Partisë Demokratike nga ambasadori amerikan Donald Liu. Këtë herë drafti është dorëzuar në gjuhën angleze dhe shqip për të shmangur keq interpretimet e politikës. Por gjatë takimit me ambasadorin amerikan Donald Liu, kryetari i opozitës Lulzim Basha ka tejkaluar shqetësimin e reformës në drejtësi, duke u ndalur edhe tek dekriminalizimi. Burime nga takimi i Thanora News se Basha i ka shprehur ambasadorit shqetësimin për rikthimin në parlament të personave me të shkuar kriminale, duke përmendur këtu dhe rastin e deputetit Armando Prenga, ndërkohë mësohet se i ka bërë të njohur diplomatit amerikan se pa miratimin e amendamentit për ligjin, opozita nuk do t'i rikthehet jetës normale parlamentare. Lëvizja Socialiste për Integrim kërkon hartimin e një drafti konsensual për reformën në drejtësi. Pas të rekomandimeve të Komisionit Venecias, kreu i grupit të LSI-s Petrit Vasili theksoi se ky proces tashmë ka hyrë në një fazë të re, pa asnjë hezitim dhe pa humbur asnjë minutë kohë, sipas Lëvizjes Socialiste për Integrim, duhet të nis puna në Komisionin e Posaçëm për të arritur në një draft të gjithë pranuar. Ndryshe nga socialistët dhe demokratët, me interpretimet që i bën raportit të Komisionit të Venecias për reformën në drejtësi, Lëvizja Socialiste për Integrim kërkon konsensus politik për të hartuar draftin në kësaj reforme. Nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili në një dalje për mediat kërkoi mbledhjen e menjëhershme të Komisionit të Posaçëm për këtë reformë, pasi siç tha ai, nuk ka më kohë për të humbur. Pa humbur asnjë minutë kohë, do duhet që të fillojë intensivisht nga puna Komisioni i Posaçëm i ngritur për reformën në drejtësi, të diskutohet gjërësisht dhe të harrijet në përgatitje e një drafti konsensual i cili do të naqonë dhe në salën e parlamentit me i produkt të konsoliduar. Çdo minutë kohë duhet përdorur për të harritur sa më parë në një draft konsensual. Për numrin 2 të Lëvizjes Socialiste për Integrim, përfundimi me sukses i reformës në drejtësi është detyre politikës ndaj qytetarëve të cilët e kërkojnë me ngut atë. Kemi të gjithë detyrimin ndaj shumicës dërmuese qytetarëve shqiptarë që e kërkojnë këtë reformë drejtësi, pra nuk kemi kohë më për të humbur dhe për të ulur në tavolinë e përndërtuar atë dialog politik i cili i lexon të gjitha rekomandimet dhe sugjerimet e Komisionit Venecias në mënyrë të paanshme. Vasili nuk sheh asnjë pengesë në këtë proces, pasi sipas tij palët politike kanë shprehur angazhimin e tyre për kontribut, aq më tepër kur monitoruesi kryesor është Komisioni Venecias i pranuar nga të gjitha forcat politike. Ndërkohë, PD ka kërkuar mbledhjen e një tryeze politike për të diskutuar mbi reformën. Pas seancës së entes së shkuar, opozita hodhi vezë letra në drejtim të kryeministrit e përfaqësuesve të qeverisë në mbledhjen e grupit parlamentar. Deputetët socialistë kanë marrë direktiva të ruajnë qetësinë. Burime nga mbledhja me dyert të mbyllura i than Ora News se deputetëve u është kërkuar të mos bien prej asnjë veprimi që mund të ndërmerret nga ana e deputetëve të djathtë. Të njëjtat burime than se kryeministri Edi Rama ka kërkuar pranitë të lartë të deputetëve në seancën e posaçme të së premtes, ku pritet të mbajë fjalën e saj përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikat e Jashtme, Federica Mogherini. Në mbledhjen e grupit parlamentar mori pjesë për herë të parë dhe ministri i Re Ekonomisë, Milva Ekonomi. Ndërkohë, mësohet se javën e ardhshme Partia Socialiste do të rasë asamblen kombëtare që do t'i paraprijë Kongresit të 19 marsit të kësaj force politike. Ndërkohë, në selinë e Partisë Socialiste, grupi garancive statuore ende nuk ka marrë një vendim për sa i përket interpretimit që kanë kërkuar dy deputetë të Partisë Socialiste. Sipas kreut Komisionit Garancive Statuore, është vendosur të ketë një seancë dëgjimore ditën e premte. Ju falenderoj që keni ardhur njërë, si kjo tregon që Partia Socialiste si përherë është jep leksione në drejtim të demokracisë brendshme. Komisioni Garancive Statutore sot nuk ka marrë asnjë vendim, gjykoi mbi kërkesën formalisht dhe ka caktuar seancë dëgjimore ditën e premte në orën 18. Kështu që deri atëherë nuk ka asnjë dëgjimore me kërkuesit dhe me organet përkatëse. Partisë Demokratike Lulzim Basha është në kërkim të zgjerimit dhe konsolidimit të frontit opozitar. Pas një takimi me përfaqësues të 16 partive aleate, Lulzim Basha la të hapur mundësinë e bashkëpunimit me FRD-n e drejtuar nga Bamir Topi, por edhe me aleancën kuqezi të Kreshnik Spajut. Partia Demokratike bashkë me aleatët e saj kanë institucionalizuar një tryezë opozitare e cila është e hapur për zgjerimin kundrejt gjithë forcave politike që nuk e pranojnë të majorancë.
Tryeza opozitare ka dalë me dy vendime të rëndësishme, zbatimin e dekriminalizimit të politikës dhe bashkëpunim për të garantuar proces zgjedhor të lirë dhe demokratik. Domosdoshmëri urgjente për stabilitetin politik të Shqipërisë në kushtet kur personat me rekordet të tmerrshme kriminale dhe banditët e armatosur me mandat deputeti në gjirën e mazhorancës përbëjnë një rrezik të përditshëm për shëndetin dhe jetën e qytetarëve dhe po përdoren si azap për t'ju kundërvënë opozitës politike të vendit. Koalicioni opozitar ka marrë përsipër një detyrë shumë të vështirë në një 97 pa plumba, në një Shqipëri të zotruar nga krimi jashtë dhe brenda parlamentit. Bashkë tha se demokratët janë në dialog dhe bashkëpunim të vazhdueshëm me partitë e tjera politike për të zgjeruar frontin opozitar, duke mos përjashtuar këtu FRD-n e Bamirtopit dhe Aleancën Kuqezi të Kreshnik Spahiut. Me shumë besim se partitë të tjera të cilat e shohin veten e tyre në opozit me regjimin e inkriminuar dhe kleptokrat Tedi Ramës dhe Ilir Metës, po vinë dhe do të vinë në koalicionin tonë. Ndërsa Aleati Republikan, Fatmir Mediu, mbështeti qëndrimin opozitës për marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin, duke theksuar se qeveria po ngrenë në sistem paligjshmërinë dhe kriminalitetin. Nuk mund pranojmë që gjërat funksionojnë sipas interesave tërësisht jo të ligjshme të mazhorancës sotme. Pjesë e tryezës opozitare tashmë zyrtarisht është dhe partia Bashkimi për të drejtat e njeriut Evangjel Dules, i cili disa muaj më parë u largua nga mazhoranca kur në qeveri u përfshi partia e Shpëtimit Drizit, që mbron çështjen Çame. PBD-ja kishte konfirmuar prezencën në tryezë, por një angazhim i kryetarit Evangjel Dule jashtë vendit bëri të pamundur pjesëmarrjen. Qeveria shqiptare ka firmosur marrëveshjen me Agjencinë Britanike të Cilësisë për akreditimin e universiteteve. Kryeministri Edi Rama u ndal në reformën e arsimit të lartë dhe arsyet pse u mbyllën universitetet jo publike. Sipas tij, arsimi më herët është parë si biznes, ku vendi kishte numrin më të lartë universiteteve se Britania për banor dhe ka diplomuar 900 shtetas të huaj pa u regjistruar në Shqipëri. 128 milion euro, shuma e parave të paguar nga qytetarët shqiptar për piramidën e arsimit të lartë. Kryeministri Edi Rama i është referuar shifrave duke argumentuar arsyen e mbylljes së 18 universiteteve jo publike në qershor të 2014-s. Sistem që dha 32.000 diploma nga pjesa private, gjysmën e cilave nga një universitet i vetëm, u mori prindërve shqiptar 128 milion euro, duke arritur të jap rreth 900 diploma për të huaj, pavarësisht se s'kishte asnjë leksion në gjuhë huaj. Ministri i Arsimit ka firmosur marrëveshje me Agjencinë Britanike të Sigurimit të Cilësisë për akreditimin e universiteteve në Shqipëri. Shefi i qeverisë quajti këtë fund të epokës së arsimit si biznes, duke dhënë edhe një përgjigje për kritikët se me ligjin e ri paratë e shtetit i shkojnë privatëve. Vazhdon të ketë ende Shqipëria njerëz që kanë edhe tituj që e sulmojnë reformën tonë. Është halucinante që vazhdon bëhet ky debat. Sa mediokre aq edhe në minorancë për të bërë një dallim diskriminus midis sistemit të arsimit lartë që financohet nga shteti dhe ati që financohet nga privat. Ambasadori britanik në Shqipëri, Nicholas Cannon, e konsideroi këtë marrëveshje si fundin e mashtrimit në sektorin e arsimit. Akreditimi i institucioneve të arsimit të lartë zyrtarisht nis në 1 mars dhe raportet pritet të publikohen në muajin qershor për universitetet që garantojnë cilësi më të mirë studimi. Jemi në kampionatin evropian të futbollit, por do të na vinte edhe më mirë po të ishim në kampionatin evropian të cilësisë së arsimit lartë. Aktori Leonardo DiCaprio ka marrë çmimin e parë Oscar në karrierën e tij si aktori më i mirë në filmin The Revenant. Filmi më i mirë në edicionin e 88 të çmimeve Oscar u shpall Spotlight, ndërsa filmi kosovar Shok nuk arriti të triumfojë në kategorinë e filmit më të mirë me metrazh të shkurtër. And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio. This is the first Oscar and sixth nomination for Leonardo DiCaprio. Në fund një Oscar për Leonardo DiCaprio, aktori 41 vjeçar arriti që të rëmbente çmimin e shumë dëshiruar prej tij.
Për interpretimin në filmin The Revenant, DiCaprio është përblyer me çmimin aktorit më i mirë në rolin kryesor. Nga ana tjetër, çmimin aktoria më e mirë e fitoi Brie Larson për rolin e saj në filmin Room. Në fjalën e saj, falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët si dhe njerëzit që i kanë qëndruar pranë në karrierën e saj. Ndërsa filmi Shok, që tregon historinë e dy fëmijëve kosovar gjatë luftës në Kosovë, nuk arriti të marrë trofeun si filmi më i mirë me metrazh të shkurtër. Shok, një prodhim mes kinematografisë së Kosovës dhe të Britanisë, një film nga Jamie Donog, ishte në garë me filmin e Eric Dupont dhe Ave Maria, Day One me regji të Henry Hughes, Everything Will Be Okay nga Patrick Volrath dhe Stutterer nga Benjamin Cleary dhe Serena Armitage. Mediat ndërkombëtare dhe shumë kritika shkruanin se Ave Maria ishte konkurenti më i fort i filmit Shok, por asnjë prej tyre nuk arriti të fitonte. Kjo kategori u rrëmbye nga Benjamin Cleary dhe Serena Armitage me filmin Stutterer. And the Oscar goes to Spotlight. Por çmimi më i rëndësishëm ai i filmit më të mirë shkoi për Spotlight të regjisorit Tom McCarthy. Ky film poshti dy konkurrent mjaft të fortë siç ishin The Revenant dhe The Big Short. Çmimi u nda nga një ikonë kinematografisë siç është Morgan Freeman. This film gave a voice to survivors and this Oscar amplifies that voice, which we hope will become a choir that will resonate all the way to the Vatican. Federata Shqiptare e Futbollit kishte përcaktuar datën 29 shkurt si afatin e fundit për dorëzimin e ofertave nga ana e kompanive të interesuara për të ndërtuar arenën kombëtare në kryeqytet. Pavarësisht se ishin regjistruar 12 subjekte pjesëmarrës, vetëm një kompani u paraqit në tender me ofertë konkrete. Kjo ofertë do të shqyrtohet nga organet kompetente pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Ndërtimi i arenës kombëtare është një nga pjesët kryesore në projektet e ardhshme të Federatës Shqiptare të Futbollit, por edhe të qeverisë. Pasi nuk u arriti akordi me kompaninë italiane për të filluar punimet, institucioni drejtues i futbollit në vend kishte vendosur datën 29 shkurt si afat të fundit për dorëzimin e dokumentave nga ana e kompanive të interesuara për të fituar tendrin. Sipas një note zyrtare që Federata ka shpërndar në portalin e saj, megjithëse subjektet e regjistruara paraprakisht për të marrë pjesë në tender ishin 12, vetëm një kompani dorëzoi zyrtarisht ofertën. Kompania në fjalë quhet Alpstar SHPK. Aktiviteti kësaj shoqërie është i shpërndar në Shqipëri, Maltëzi, Maqedoni dhe Kosovë. Tashmë do të jetë Komisioni Shqyrtimit dhe Vlerësimit të Ofertave ai që do vendosë nëse kjo ofertë është në përputhje me kushtet dhe kërkesat e përcaktuara nga FSHF-ja. Ndërtimi i arenës kombëtare ishte premtimi që kryeministri Edi Rama i bëri të gjithë tifozëve të skuadrës tonë përfaqësuese, menjëherë pasi kuqezin siguruan një biletë për në Francë. Federata Shqiptare e Futbollit informoi fillimisht se punimet do të nisnin në ditët e para të këtij viti, por me sa duket ai që mendohet se do të jetë impianti më modern në vendin ton, do ta hedh gurin e parë të themelit në muajin maj. Gjithmonë nëse kompania Alpstar SHPK i plotëson kushtet e qeverisë shqiptare të futbollit. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni, faleminderit që na ndoqët.